Partia Socialiste bëri përgjegjëse majorancën për dështimin në qeverisjen e vendit gjatë mandatit të dytë. Kryetari i grupit parlamentar Gramoz Ruçi, duke ju referuar urimit të kryeministrit Berisha drejtuar shqiptarve për festat e fundvitit, evidentoi ato që opozita i konsideron si dështime që qeveria u ofroi shqiptarve për vitin 2010. Urimi i parë i tij për shqiptarët dhe ndërkombëtarët ishte: gëzuar, por zgjidhje të krizës politike nuk ka. Gëzuar, u tha ai ndërkombëtarëve, por rekomandimet e opinionit të raportit të KS nuk i zbatoi. Gëzuar, u tha ai gjithë parlamentarëve europian, por rezolutën e Parlamentit Evropian nuk e zbatoi. Na tha të gjithëve, po zgjedhjet e ardhshme do t'i bëj njësoj si ato të vitit 2009. Ju shkodranë, gëzuar me gjisë në ujë, dhe unë përsëri do t'u mbys përsëri. Ju pensionistë gëzuar, u tha Sali Berisha, që janë gjisej 520.000, se unë pas 10 vjetësh që ju kini marrë një 5.000 lekësh për të kaluar me gjelë vitin e ri, nuk u jap. Ju arsimtarve shqiptar gëzuar, pavarësisht se unë jo vetëm rrogën e 13 u kam hequr, por u mora edhe shpërblimin e fundvitit. Urimi i tretë i kryeministrit ishte për prokurorën e përgjithshme. E quajti këtë prokurore Silva Conti, kurse dije e uroi duke lançuar atë se fle mbi dosjet e krimit. E bëri këtë deklaratë më njëherë pasi mori vesh se prokuroria e përgjithshme deklaroi duke rrëzuar akuzat e bëra nga Sali Berisha për Edi Ramën. Kreu i grupit parlamentar tha se e vërteta e 28 qershorit të vitit 2009 nuk mund të varroset dhe se Partia Socialiste do të luftoj për të vërtetën edhe në vitin në vazhdim. Si pas numri 2 të Selis Roz, edhe e vendimi i KQZ-s për djegjen e fletve të votimit nuk ishte i papritur për socialistët, por një skeme dirigjuar nga kryeministri Berisha dhe e zbatuar nga kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Arben Ristani. Djegja ose vendimi për djegje nuk ishte i papritur për ne, po ishte një skem e dirigjuar nga dirigjenti i manipulimit të votave Sali Berisha dhe dije Ristani, shërbëtori verbër në kundërshtim me ligjin, bëri realitet realizimin dhe implementimin e kësaj regjie që kishte përcaktuar regjizori i tij. Të vërteta që fshihet tek materialet zgjedhore nuk mund digjet dhe nuk mund varroset dot. Edhe pse zoti Ristani dije me shumë bujari na ftoi që të marrin pjesë në funeral të djegëve të fletëve të votimit. Nuk ndryshon qëndrimi jonë për çështje. Tani të gjithë e kanë marrë vesh se ku flet lepuri në mendje dhe në barkun e Sali Berishës lidhur me procesin e zgjedhjeve të vitit 2009, ne do të jemi në protest dhe do denoncojmë hap pas hapi dhe dit pas dite gjithë këtë mashtrim të bërë, gjithë këtë shpifje që vazhdojnë të bëj majoranca aktuale dhe gjithë këtë gënjeshtra që kërkon të mbuloj pafsin e saj qeverisë. Në lidhje me marrëdhëniet e Partisë Socialiste me Parlamentin e Shqipërisë, kreu i grupit socialist deklaroi se opozita nuk do të ndryshojë asnjë veprim në lidhje me këtë çështje, pasi gjendja nuk ka psuar një përmirësim, por është përkeqësuar më tej. Ndërsa për zgjedhjet e ardhshme lokale, Ruçi tha se opozita nuk do të lejojë që të bëhet një tjetër maskaradë si në vitin 2009 në zgjedhjet e qershorit.